Dëgjoj, kur flet Allahu për një njerin Kur'an, menjëherë duhet më të shkumë ndaj ty, mos mundesh më kon ti çaj. Kur lexon ti Kur'anin, edhe Allahu po flet, se Allahu zakonisht në Kur'an flet për njerëzit me emër apo emër? Pa emër. Kan thonë ulemaja, shiçani, mos harroni këtë rregull të art. Kan thonë ulemaja, kur don me e boni vërejtje, kur don me e boni një reagim, bën në mënyrë anonime, se Kur'ani nuk përmend emrat. Është metodë kuranore, është metodë më shnosh, sulmet më u bën në mënyrë anonime. Ani pse Kur'ani ka përmendur do me emra, i ka përmendur? Ka përmendur Abu Lehebin. Tabbat yada Abi Lehebin wa tab. Ja ka përmendur Abu Lehebit emrin edhe familjes tij, edhe kathir mallkim deri ditë kiametit. Edhe sa herë falemi ne, bojmë mallkim. A thu çka ka bëu, çka bëi këy pis? Kur del ke pejgamberi më shku në xhami ai me gruën e vet, rrugës që të shën thera. Edhe i pari që u qu më u bë dëshmon kundër pejgamberit, kemija i tij. Se Abu Lehebi, babën e pejgamberit ai sa më ka pas? Vlla. Vlla, miq që ka pas? Pejgamberi. Në vëllon, kone ka përmend Allahu Dhul Gjelal si personaj negativ, si mizor dhe kriminal në Kur'an? E ka përmend Karunin, e ka përmend Faraunin, e ka përmend Hamanin, ha, ka përmend kriminal, ka përmend kriminal. Mirë po, është metod kuranore që reagimi vrejtja me undërtu mbi bazën e mënyrë anonime, është me shnosh.